të janë. S'ko lidhje. Bono bodo. Bono sënë e pa lidhje. Bovec! Të më rejtë bono sënë e pa lidhje? Që? Në e një e shkurë. Në rejtë të folë pa lidhje? No! Jo, ne, përëm ju s'ta latë është i na, m'luvë s'kina. Që përfet. Paten, këtu ka gëllë edhe të moshë që i veshën kërë shkujnë për ora. A, një. Po. Bosi, e, kështë gjithë ato, mirë është, tri, ama. Ko, ome. E të më shkumë. Ska nevoja së mu lirë. Pa, ja, ama që pa. Ore, për të bërë, bëjnë qadun me gjonat e verita. Qo, ojtë pa, bëjnë shumë. Jo, ja, mas janë sojnë asë bëmë. A, që? Edhe unë robot e mja i ka vesh, s'ka marë robot e juve, se zbë. Jo, ja, tu ja të zbë. Ose mbyllë dhe i fundë si përshën zinëgjirë, aqë. Aqë, tu ja jo. Perfectamente! Nu știu cine mușcă, așa, bu, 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 he, vi që dhe shtu pak mërë një kësi si i ka doshti. Dole pak. Dole shka man. Dole pak. Ska man. Pa s'ka va? E, kry, hadi kry. Gjën, gjën, gjën. Hadi të tjitra. Hadi se e pejna në fëmë. Pe që ti e komën ma jash këtoj. U gos jash. Hadi kry, t'ja bujnë ata. Ja, që ato, që ato. Me që qitë një shkretit. E, a ki që të cigare? Po, na, je, që s'ka? Pa. Që shë i më bëjnë. Jere, më të plasin që atë bunë? E, që ato bunë, po. Lekë plasin që atë bunë? Bënë edhe që atë bunë. Ha, hajtë. A që këmë pysin? Aj, aj, aj. Kë gjyra? Kina mjë vë nga. Me e tabullat i. A të shkojt me djetë, Talbjës. Po. A të shkojt me djetë, Talbjës, atë i pëkallëzat. E, ata po ikin, ata po ikin të dhëmë gjimit. Ata për ikin të dhe ma gjumit për ikin për një asilë. Shko këshërë mas për marë në gëshërë. E me po më në frikë, shko këshë valoj nuk e pranaj. Me në amora për në isanë. Greku i tha ndauni se ju gjoj ju pa, edhe tani ca vajtë në figurifer, ca vajtë në gëshin, Greku vajtë të dhe ma gjumit prapë. Albio, sajtë këtu? Ani shkrejtë të qënë. Albio, jo, sajtë këtu në se alojna, harraje. I shkrejtë apë. Sajtë këtu pak në shkrejtë. Ku më smë shojtë bre të shkëku? O, Albiosit më si të thucë, Albiosit shpionon të ata, oj kri. A shpionon të ata? Oj, shpionon, shpionon, oj kri. O, shpionon, o, ti. Se kam për të bërë më vetë me ty mërë. Po, lërë se kam për të bërë më vetë me ty. Më të shkoti i glirë që të të gjithë, më se këqyrë. Më se këqyrë, hiqë më se këqyrë. Hiqë më se këqyrë, fare. Ske me këqyrë, më se do të rish pak me mua. Ka më vetë me ty, do të përqafoj. Hajde Albios, një sekundë që kam i ma vetë mërë burë, po jo mërë se lërë.